Në muajin e Ramazanit, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj ka shpërndar pako ushqimore në ndihmë të njerëzve në nevojë. Në fjalën e tij, kryebashkiaku nënvizoi se është e rëndësishme që shoqëria të punojë për të krijuar kushtet e duhura fëmijëve që ata të përkushtohen mësimeve. Një paketë ushqimore ndoshta nuk i zgjidh gjitha problemet, por sigurisht që është një ndihmë e nevojshme kur familjet janë duke kaluar një kohë të vështirë. Është një ndihmë e nevojshme që fëmijët mos mendojnë për ushqimin, por të mendojnë që të marrin dieta, dalin mirë mendësime, të merren me aktivitet sportiv dhe ndihmon sidomos mamat, ato që kanë barrën më të madhe në familjet nevojë që dhe të rrisin fëmijët edhe të mbajnë shtëpinë këmbë. Kemi mbi 1000 paketa për fshatrat, ashtu siç do të thotë 3500 për gjithë zonën urbane të Tiranës. Velia i shtoi se bashkëpunimi me ambasadën turke dhe donatorët ka qenë për herë i suksesshëm. Qoftë në nispa solidare për njerëzit në nevojë, qoftë për aksione si mbjellja e pemëve apo ndërtimi i këndeve të lojrave. Po ashtu Velia i shprehu besimin që bamirësia dhe solidariteti të mos mbeten thjesht për raste emergjencash. Shpresa ime, po besoj edhe shpresa e miqve të mi, është që siç sillemi këtë muaj me solidaritet, me mirëkuptim, me bashkëtesë, ne ta kthejmë këtë në standard për të 11 muaj të tjerë. Nëse ne sillemi çdo muaj me të njëjtin solidaritet që na karakterizon në muajin e Ramazanit, ne mund të kemi qytetin më solidar që ka pasur njëherë Shqipëria, që qyteti i Tiranës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës përcolli mesazhin se mënyra për të shërbyer vendit është puna dhe jo fjalët, pavarësisht pozitës, ndërka që ambasadori i Turqisë në Tiranë Murat Ahmet Yoruk tha se muaji i Ramazanit duhet i bëjë njerëzit bashkë dhe të kujdesshëm ndaj atyre në nevojë.